Si pas profesorit të marrëdhënieve ndërkombëtare Enver Bytyçit, blerja e raketave amerikane Javelin nga anë e Kosovës është ndoshta ngjarja më e madhe vitit, jo se ato raketa janë gjithçka për të garantuar sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës, po se vendimi SBA-ve për këtë është dëshmi e mbështetjes së saj kulmore për lirinë, pavarësinë, shtetësinë dhe integritetin territorial të saj. Nuk ka tjetër akt më domethënës por ndihmës për krijimin e ushtrisë që ta ketë dëshmuar një përkushtim amerikan kaq të vendosur në përkraje të shtetit më të ri europian, si dhe paqes dhe sigurisë në rajon, është shprehur Bytyçi. Si shta i, raketa Javelin forcojnë mbrojtjen e Kosovës, sidomos nga sulmet me tanke nga anë e Serbisë, duke mos përjashtuar një konflikt armatosur. Theme Serbisë sepse i vetmi vend në rajon dhe më gjerë është Serbia ajo që kërcënon Kosovën me luftë dhe agresion, njësoj si që bëri Vladimir Putin me Ukrajinën. A do tjetë Kosova, Ukrajina e radhës si viktime Rusisë dhe Serbisë, duhet parë, duhet pritur deri në muajin mars. Por nëse Serbia nuk nënshkruar marveshjen e Bruxellit të shkurtit dhe aneksin e orit të marsit 2023, atëherë kjo do të thotë se marrëdhëniet midis Kosovës dhe Serbisë do përkejsohen. Përkejsimi nuk dihet se çfarë pajsoja shka, pra janë kushtet objektive për një konflikt armatosur, theksoj Bytyçi. Por a do të mund të ndërmarr këtë akt Beogradi? Edhe Miloševiçi po ta besonte se NATO ishte vendosur për ta ndëshkuar Serbinë, nëse bëj spastrim etnik në Kosovë, do të ishte rezervuar në aventurën e tij antishqiptare. Elitat kur vendosin të nisin luftra, jetojnë në ekstazën e fitores. Presidenti serb ka punuar prej 10 vitesh të përgatis terenin e euforisë për kombin e tij dhe botën serbe. Ai me mediat dhe propagandën e vet ka ushqyer doktrinën e ultranacionalizmit serb, njësoj si edhe ish shefi i tij, kasapi Ballkanit, Slobodan Milošević. Prandaj dhe serbët po përgatisin me eufori fitore në Kosovë. Kjo i bën ata të nisin e aventura si ajo e Miloševićit në Kosovë, në Bosnjë e Hercegovinë dhe Kroaci. Prandaj dhe duhet besuar se Serbia po shkon drejt një konfrontimi me Kosovën, dhe jo vetëm me Kosovën, theksoj Bytyçi, duke shtuar se raketa Javelin në Kosovë janë shprehje e këtij shqetësimi amerikan dhe përtej amerikan. Një konflikt në Ballkan do ta destabilizonte vetë Europën dhe NATO-n. SBA dhe vendet europiane nuk mund të pranojnë që Rusia të dalë në detin Adriatik. Shpesh thuhet se Serbia është ajo që dëshiron një dalje në këtë det, por në fakt dalje e Serbisë do të thotë dalje në Adriatik e Rusisë, madje me një bazë ushtarake të fuqishme, ndoshta edhe bërthamore. Në këto kushte nuk ka rrugë tjetër përveç forcimi i ushtrisë Kosovës dhe të ushtrive të tjera të vendeve properëndimore si ajo e Shqipërisë, por Kosova ka disa avantazhe. Policia dhe ushtria e Kosovës kanë dëshmuar dhe po dëshmojnë profesionalizëm dhe përkushtim, të cilin e admirojnë dhe vendet e fuqishme dhe madje fuqit më dha. I rastësisht, Britania e Madhe hoqi vizat për personelin ushtarak, policor dhe të forcave të sigurisë në Kosovë, dhe jo rastësisht specialist dhe ekspert të ushtrisë Kosovës shkuan në Londër për të trajnuar oficerët dhe ushtarët e Ukrajinës për përdorimin e armëve të sofistikuara në luftën kundër Rusisë, shpjegoi Bytyçi. Kosova po dëshmon më shumë se çdo vend tjetër në rajon se është e aftë të marrë përgjegjësi të plot për të garantuar paqen dhe sigurinë rajonale dhe europiane, dhe jo vetëm për të mbrojtur tërësinë territoriale të vendit. Takimi që pati dje presidenti Avjosa Osmani me komandantin e KFOR-it kishte për qëllim koordinimin e veprimeve në mbrojtje të territorit Kosovës. Kjo do të thotë se rreziku një agresioni serb të sponsorizuar dhe mbështetur nga Moska kundër këtij territori është i madh. Veçanërisht muajt e parë të pranverës përdoren për agresione të tilla, potencoi profesori. Bytyçi tha se dështimi i sulmit terrorist më 24 shtator të vitit kaluar në veri të Kosovës ka bërë që ushtria serbe të hartojë një plan të ri për agresion ushtarak ndaj Kosovës. Natyrisht që Beogradi do të donte që Kosovën ta ndante përmes në një destabilizimi të brendshëm. Por dështimi kësaj skeme që u përdor dhe në Banjsk më 24 shtator të vitit kaluar ka bërë që shtabi përgjithshëm përmes urdhrit të presidentit Vučić të hartojë edhe skemën e një përballje të drejtpërdrejt me agresion ushtarak, një sit ushtarake serbe që janë grumbulluar dhe qëndrojnë në gatishmëri në kufi me Kosovën, nuk janë aty thjesht për presion dhe diversion. Ata janë trajnuar për një agresion të hapur.
shëbat me lëvrimin e raketave anti-tank dhe kundër aeror Javelin dhe në mesajin se agresioni serb në Kosovë është i destinuar të dështoj. Me këtë veprim ato inkurajuan dhe më tepër ushtarët dhe oficerët e ushtris dhe FSK-s që t'i përgjigjen me bindje në fitore agresionit, deklaroj Bytyqi si pas të cilit, në Serbi dhe në Rusi ka ekspert të cilit mund të logarisin se sa shumë ndim ushtarake do të përfiton të Kosova nga anë Amerikës, Europës dhe Turqis nëse vjen momenti një agresion i serbë kundër saj. Po të shtojmë këtu dhe angazhimin e NATO-s dhe KFOR-it, atëherë në Beograd bëhen akoma më të vetëdijshëm se në fund mund t'ju mbetej vetëm Sandžaku si pjesë e Serbisë. Ajo do ndëshkojë aq keq sa shteti serb nuk do të kishte më asnjë mundësi të kërcënonte, as edhe një batalion apo fshat të vendeve fqinj, deklaroi profesori marrëdhënieve europiane Enver Bytyqi. Përveç grupit të deputetëve të Partisë Demokratike Zyrtare, tek gjithë deputetët e tjerë të opozitës ka një garë për t'i rënë në sy Berishës me mënyrën e tyre. Berisha realisht nuk ka shumë gjëra në dorë përveç betejave të vogla me avokatët që të shtyja fatet e marrjes në pyetje dhe të kërkojnë masa të reja sigurimi. Sa i përket politikës, ai ka mbaruar punë, por keq kuptimi i tyre është se ende nuk mund të diktoj fatin e tyre politik dhe po përpiqen t'i bie në sy. Kështu Gazmend Bardhi po kërkon t'i bjerë në sy si shok flamur nokës, por nuk arrin dot ta bëjë si duhet rolin e budallait se nuk është. Ai cilësi oj ke ose se ke, dhe fatkeqësisht nuk e ka dhe kjo mund t'jetë një penges serioze për karrierën me Berishën, por është mundim i kot ai. Gazmend Bardhi mund t'a shikoj si shikon të Stalinin Berinin, si i leqari pa bes, por kur si shikon të Stalinin Moltovinin, të cilën edhe pse i futi në burgruan ai ishën drë besnik. Prandaj Gazmend Bardhi lodhet kot, madje është vetëm një periudhë në jetën e tij politike që lodhet kot. Kot lodhet dhe Saljani që përpiqet të bjerë në sy si fortë si organizator. Berisha ka parë të fortëve jo fals dhe ka parë që nuk i kanë bërë punë, kurse për organizatorët është i kënaqur me flamurin që i përngjet generalit idiot të Stalinit, Voroshilov. Ai që mban mend ai nga Stalini është shkopi i bejsbollit, kështu që nuk lodhet kot. Kot lodhet dhe Jack Marka dhe përpiqet të sillet si distancuar nga palët, por që pranon Berishën si udhëheqës të shumicës demokrate. Berishës nuk i intereson më shumica, por një pakicë besnike për që ta përdor për gjërat që i duhen. Të moderuarit intelektual, shtresa grie, po element të tjerë që tentojnë dhe të mendojnë dhe që i duhen. Ata i duhen një udhëheqës që kur ka vendosur të vinë në pushtet, Berishës i duhen njerëz për të mos shkuar në burg, dhe tipat të tillë vetëm sa i ngren nervat. Tabaku së paku është më pak serioze se të tjerët, se nuk i mban syt nga Berisha. Dhe pse duket se nuk ka ndonjë dëshirë të bashkohet me Bashën, por së paku nga Berisha nuk pret asgjë. Natyrisht as Berisha për saj, dhe kjo është një marrëdhënie më normale. Deputetë të tjerë me profil të ulët si ai deputeti i Lushnjës, i duhen vetëm po të jenë rresht. Tu dhe anonim dhe me pretendime nuk i hyn në punë, as semrat nuk dënjojnë t'ju mbaj mend. Me pak fjalë të gjithë përpiqen më kot të tërheqin vëmendjen duke bërë si radikal protist i fort, si intelektual, si neutral apo si anonim. Ai do vetëm si ushtar, do si flamuri, por që se kanë kllëçi të bëhen si ai, por nuk kanë të shikojnë punën e tyre se vetëm sa delendisen kot.